O, Imer! Kush jeni ju? Na jem, zaptia na ka çu Çaushi, Imerin po kërkojmë. Imeri s'ë këtu. Ec, ec në punë t'juve, s'ë Imeri këtu. Nga mire i leuke. Kur vjen Imeri, i kallzon që na jena punë dhe thuj me orë gjithësysh. Ec në punë Na që ka se patëm. Imeri s'ë këtu. E Zoti ju vraftë, që s'dul një bir nane me ju hjek qafe. E që s'pasan me ma lonë djalin rahat kur që ush. Inshallah s'i ka pa Imeri, se ka mu luftu dhe ka mu bo gjaku dingu. Kja qoj qëta to më lënë. As unë më ne. Inshallah nuk më shojnë këta se hiq puna mirë s'është. Eu po që po ish kja vli. A e lova ti njeri? Jo, fisnike, jo. Ti? Jo, a mos pe kanë? Jo, pse ti? Jo, kërkon sos, jo. Është veta. Që mere qëta tomël ta puna se e lovë. Ah, të lumë. Qa bëni jo, që nona? Mirë, mirë, që atë të shpia e lash? Ane, mos si pe, ata, tha që ziti, ja? Jo, kërkon se po shka i erdha. A, ti za te qa valla, te kom qo takic. A e ki gati? Po, gati. Me ka nerdhe vetën, a? Vetën, valla. Mos del për vetën, se s'bën. Se kem tabiat grue. Haj, shkoj te shtëpia se unë s'po banoj, no. Haj, se që e me një herë po shkoj. Edhe dhe pav, shkoj në le kryet të poshtë. Kejtë e ka me molli i ka pri shio. Janë kalbë. Shoh, ka unë pak me pushu, pak. Allah mirë, po se na jo. A, ne, të këzë lartë, po. A, në thot? Së punë me këtë millet heq o qosh. Po qa me po punë e kem që ashtu e lyp dërrava jo, që ashtu, qa me po? Na bo që të bëhet. A, keni doan? Unë s'kam heq veç. Allah, Po qa është për kështu? Wallahi, unë boll pak e kam. Ti Ali? Po, unë e heq është. Po tre se kam. Fishek a keni? Po fishek, po fishek. Edhe kam Fishek? drejtë edhe. Kijem sa duhesh. Valla, po do Fishek kam me jem. shku në hanë. Gjithë qysh. Valla mirë kije sa të do të me Edhe pas. marrëm duhan edhe shkojmë të Halimi, nështë sonte bujmë aty. Mu kanë qërru sytë për danë. Keme shku gjithë qysh kismet. Valla mirë është. Allah bilaj na lor. E na Ka po gjë. nalt atje. A thu ku po po shkojmë sonte më qa është se? Ka Të gjë na harro. Halimi, të Halimi po shkojmë. Se jone, njeri joni është. E kem pej veti ato. E na ba muhabet ai ka Po, edhe po shkojmë në han, e po morëm duhan, Po Halimin e kem të hënën edhe çka bëhet këne Halimin na kallë krejt. po, aty i morëm informatat krejt qa duhet. A qohë mos banom se edhe pa duhan, S'kem sa pesë Allah drejtën ham po shkojnë. qa është. kismet Allah. Dita ka të Hajde, Hajde, bismillah. Hajde, inshallah. Hajde. E she, pos një letër met me një tre duhan. Jem jetë pa duhan grua. Haj se shkon hanë merë. Po qysh në hambre grua që u me të sjell ca ushi për së kaqe tëna, e nuk po ka kush del, me ja kthy pushkën e me jek qafe, atë milet fëlliqt, që veç mos e pofsha, se pa evro me dërtem nuk e la. Jo bre, ti njeri se pa u bo do burra ka gja shumë të katunit, nuk bën ti veç vetë me vro. Qërë ti, pa e dini kuna jem une, e kom pas babën trim, kjo kullu kanë gjithmonë za, për trimni, për burrni, për bukdhanje. Nuk e din ti halot e kush ja ardhë. Për bob tonin kum ni që ka gja tre mu konë. E isholla veç ti trojke go. E, Kofsha me ymër, ki me marrë vesh kush jem. Kalle, kalle një duhan se je bu nervoz pa duhan. Ha, mi knaqi më shkni, tha të vredum. Ha, knaqi. Eh, moj grue, kjo shpi gjithmonë ka rrit rima. E azgana. Gjithmonë i mi kanë me pushk. Eh, mëre bob. Rahmet po shpirti ka me të knu konga brez pas brezi. Valla bre boba jet ka gja tre mu konë. E u përmen nëna hi. E ti isholla i ke goni tru. Që një herë, a ti jemi të më kallëzu mua, a? po këtu kur se në vjetë gratë, gjithmonë u kull burri. Jemi kanë burra qergës e tëdës e të kam kryqet grue. Jo, jo, gratë nuk vetën, po që shok që a kam dëhën sanak. Që me një herë. Se bol në jes pa dëhën, kush e di çka bëj? Ah, po më qesin ka pak bërë po e fshime. He mërë zët një bab, një dare. Allah për hajrë. O, që ushe, me sa ti. Selam aleikum. Aleikum selam. Si je zotni? Që zot një si jeni po edhe apo lart? Po gjatë jeta. rëndësishme, hala zotni. Po e çaush, çka me thonë? Me vështirësina, po, po. Qysh o veni këtë katun këtu, qysh po shkon puna? Nuk o keq, mirë o. Edhe i paske marrë do sene, i paske, i paske. Po, po, po mundohemi diçka e, po mundohemi po shteti, po e dini, po na duhen sene. Duhan, apo man? Po ajo çaush ka herë po, se i darë o burrë. E, din që është i paditshëm duhani mu shit kështu. Çaush e di, po, zori o burrë. Jeta e tillë, njerëz, çka kom me thonë? Ma shumë e kom edhe për pushtete. Bash të sakta. E, shumë ti e dini me fol mirë, dini me. Po, çaush na pushtetit, na jemi me bimboshin. Po, një falimeri po sillet kësaj, dhe si ka pa i po sillet kësaj. Sillet veç rrallë. Edhe në orë bile. Çaush rrallë sillet ai djali, nuk e di që nuk është djali. Me do me thonë po sill ka kësaj, dhe si bimbash ai po sillet edhe me armë. Si rrallë ka një herë. Po nesër pron perandorinë ai. Jo, be s'kisha thonë ashtu ai djali është i i. Asi fjalë mo. Për kej. Hasan, Ali. S'ko ato në punë, jo. Ja, lo që këni. Ku s'ka duhan, a? Nuk ka çaush duhan. Hajde. Hasan. A nuk pas ka duhan, a? Që do unë? Pak o këta duhan, o çaush. Pak, ha? Po kom këtu njerëz, pleshe njerëz që Po, s'un jetojnë o burrë, e pa mund do. të s'kam. Pak o këta duhan, po çka Ja, unë pak, këta për pak, perandorinë, o. Hasan, Çaush. halo. Asi fjalë, halo, kështu. Ja, do kutia po të Çka e ke dofta kështu? Çaush, këta po duhon, po shumë pak o çaush. Se mua më duhet me arujt një njeri që inshallah nuk zatet në ta. Po kush është më raj njeri? Është një mërë Popovci çaush. Po na bash ato pe lypëm. Edhe tash edhe përpara. Unë hiç s'kam qef ju me gjetë as mu zatet do. A pe she si pe përkrani, ju pe bëjki ju i merin këtu që Po pe përkrahën pej zorit, o çaush. Qysh pe zorit? Pej zorit, nuk o i vetën ai. Po kush është ai? Po, da! Po aty që perandori kjo. Kush është ai? Po, është një mërë Popovci. Po na kena me zonë ato. Atë qenë. Hajde go çaush. Deli. Moj fjalë që më kështë të bojë. U dha marë. Inshallah zatet nëse të ka ras me i dënë. Se ne keni pru shpirtin fyt, s'po na lëni as me met gjallë. Jezita. Ah, po të më harohi për i të hënde, shkret meq. Ah! Sytë gjatë. Oj, nëmë, a je lodhë? Jo, jo, fol djalë jam se kesh të kep një këmish që to. A be nëmë, a ko me të duhan mena be nëmë sanak? A bre djalë jam e kësos, ty be nuk ta mshef nona e vllatë se pi ata. Karo, oj, fort nëmë për duhan. Sytë gjatë po më qesin. Po shko bre non të agarom, se nuk ta nolaj, vallahi ta gjonaj do duhan. Po kesh me e të tha, asun tha s'po kam, tha s'po gjojmë, tha në hënë, tha se s'po naljan qaushe. Fort më kara për duhan, s'di qa me bo. Ti shkon bili vakti kallamëqet, e donë me marrë naj tuf, me pështjell në letër. Pas letra nuk kam. Po i nonë me, o me e pushkën e babës që dejnë hënë të marrë do të hënë. Evlat, pushkën e babës nuk muj me ta dhonë. E kam amanet prej babës tënd. Pa derdh gjak, pushka nuk jepet. Besën po ta dho nonë, pasha gjinin që ma ke dhonë, nuk e dorëzoj pushkën pa derdh gjaku deri n'gu. Të koft nevoja ku me luftue, me kënd koft nevoja, a me çaush, a me zapti, se vllat tem s'ja kthej pushkën kurrë për jetë. O evlat, me t'zatet çaushat ta marrin pushkën, e ki amanet prej babës, nuk ban me dorëzu pushkën. Vallahi non besën po ta dho pushkën me ma jep ti nashta ma jep, veç unë me dorëzu bashqet tyben e kam. Ja ata ja unë. Veç pa e vra çaushin me gjithë zapti me hi pi këtij katuni kurrë nuk e la. Se gjithmonë na kanë shkel. Gjithmonë kemi pos tia shtete. Na jem shqiptar, do të me luftue keqin. Ani djali jem po të besoj që po të jep nona pushkën. Pasha zotin nuk tradhtoj non kurrë për jetë. Kurrë nuk të prej n'besë. Paçe non të hallallit. Eh, mori pushkë, pej që të ka vjerrë në baski, burri kurrë s'e ka pre kush me dorë. Për hatër t'Ymerit e hoqa sot, këtë amanet. Ah, çaush! Po qysh nuk dole fare e me t'u hup fare mos me të gjetë kun as për ilaç. Se gjithmonë ta pam sherrin. Po, të kofsha unë gjallë, ku me të kallzue. Kysmet honit për jam sy. Hajde në loke. Merre këtë pushkë, se kjo është amaneti i babës tënd, pak pa dek e ka lanë amanet këtë pushkë, se kjo shpi ka rritë gjithmonë trima. Shko ku dush e mos u vono, biri jem. Edhe unë qe besa ku me luftue, si për babë edhe varri ku me ja zdrit, qe besa, ma bon hallall nën loke, nuk vanona shumë. Hallall t'koft. Mos u mërzit. Shkova non. U va marrë. Oj non, ku shkoi Ymeri? O hajde reja jem e bima qat jelek te kepi edhe folëm. Qe, menjëherë. Qe non? Oh, reja jem, e moj bi. Shkoi Ymeri, ju kish sos duhani e letrat, e shkoi dej n'han me marrë do duhan. Ai pa duhan nervozohet shumë. Po thojke me sy s'po shoh. E murr edhe amanetin e babës vet. Edhe po tutna bre pse ai çaushi po thojnë shumë katil, mos po t'zatetet me çaushin kon, e nuk e dorëzon ai pushkën. Mos ta nin oj non, se ai është trim si baba i vet. Babën e ka pas trim edhe ai trim ka mu bo. Po po ma dha besën tha oj non tha nuk e dorëzoj pushkën e babës unë pa gjak. Ai veç vllaznit vet nuk gjun e për çaushin lufton deri n'gu. E moj bija jem, lum kjo kullë ça ka rrit. Ymerin si baba i vet, si sokol mali, secila shpi e secili katon e secila krahinë ka pas qef me pas një Ymer. E na e patëm Ymerin tonë e ishalla Zoti i nimon me çaushën e me zaptit e na kthehet gjallë. Ishalla vjen shnosh e mirë. E qysh kom ni qaj çaushi Pja hupke pongla si pi zatetke. Valla me Ymerin nuk i shkon ajo. Imeri është trim e sokol. Imeri është trim i trimat. I ka go babës të vet. Po vëlla dhe ka pas amanetin e babës nuk e dorëzo pa gjak. Imeri nuk dorëzohet kurrë. Dalt faqebardhë oj bija jem. E u kthefsh shnosh e mirë. Dalt faqebardhë. Oj, bërë, po, po, si hajde, bërë. A je burrë si je? Hajde, bërë, A je mirë si bërë djali mirë. Bërë, oj, me po, po, si. A je? Po, po, jemi, jemi. Qa ki punë? Në farë dore, qysh po dënë Hishmeti? A ko dohën? Nuk ka i bërë. Pse nuk ko dohën? Nuk ka shumë kohë që i ke qaushi me gjithë zapti, sen, as dohon, as kur që s'u ka dohon. A zot e vraft. Po qysh nuk u zatet anëtar me paru atë qenë? Vetën edhe thanë për i bonë armët pa leje. Po gjithmonë ku mi boj. Ke ju në ashtë. I thash isholla nuk zatetin, thash se ka më rros me i donë. Më shkunën pak i merë, po apet që ky jam. Të rëmnu më bo vlla. T'lumt. Edhe ty zotit një moft. Sy gjapëm qesin. Qesin, po... A besa bej pramë që do nuk po pije. Aj, kuku për mu, mëre i merë. Qka me të Ja, bo, vlla? a kina i letër bilja nej të hëna. I merë sen para shpirtit së më ka nonë. Ah. Ah, Ah, zotit një mon, gjithmonë na kanë sëndu këta qena. unë e bollu luta mo zatet dy, po tash nuk po lutna se ko gja kallabllak ishin. Asha zoti se ma ka dhënë shpirtin, që tash më jam cyres për pjetë, e tu zate që me ta palu këtu nuk kam. E, isholla të Se një mon, nana ma zoti, ka jona me amanet me ja kthy këto, pa gjak nuk e dorëzoj kurrë për jetë. pushka e bobës, a? Ah, rahmeti po shpirti. Po, ka thonë Ahmetlia, ka thonë armët e plota ngret nuk lejen. Edhe këto hënë t'juve shkret meqin që kun të hënë nuk gjeta. O, na shkretoj pushteti, rëbnia na shkretoj. Kur Oj, t'jem me. t'jem që t'ja derën, mos e le me himrena. I kere shetët, mu mu me t'i thy gjamat. Po e nuk e vetën o burr, zaptin me armë në dorë, të gatshëm për vrasje. Plus më kanë thonë nëse ne marrëm vesh që prap vjeni merë po popsi, ti do t'jesh i ekzekutuar. Besën për ta dho që ku me ros pluma. Edhe ki me më knu rahmet për zhove. Isholla e presa ditë, oj merë po popsi. Unë po shkoj, po jam cyres për pjetë. Bile që ky që jam konkë me të bëhoj merë po popsi. Kofta që bardh burr. Edhe ty të një E morë të shlofshin djelt brez pas breze. Allahit pagoftë edhe ty. Me na bo hallall. Hallall dhe sun. Zoti trujtet nert. Amin bashkë E isholla. ato po me ros me i tënë që ku me gjithë mos e qenë tëk. Allahit një moftë. E mërë djalë, ti këshëm pas edhe të si merë për popsi. E me i ros me i donë këta bin posha këta qamushë, se ne hëngrën shpirtin. Katila! E, shqiptar, bre! Ufa! O, zaptit e mi, a u ladh, mëre? Vëllai, Ale, Hasan, qa është? Mirë jenë ato e mojtë ranën në përkatën. ka gjana duel punë me që ata sa t'je naltë, ishin konë, mërzim ishin konë, bes. Mara vëlla kur po hijem na kësaj dhe po dridhëm. E zapuam. Jo bes kanë çfarë bojnë për nëse. Kem hala punë kësaj dhe se nuk ishin të rahatshëm këtë farkatuni ka. Kena me i pru në ndinjë qysh duhet. Nga ka dalë dalë jo mos hije. Po. Se na me lon vend pa shket komën e mi. Veç po. Shkem çevën na vet. E, puna e ka këta. Po. S'kem që me bo. Kush o që kjo e farë? Djali që po vjen. E nini ju. Jo, njerëz s'kem vend. Vetë i miri. Jo bëjmë. Selam alaikum burra. Besoj që është e Aleyküm mirë. selam. E një mirë seni. Mirë si je mërë ti? Ku je qa është? Mirë si je mërë? A kem thyja ka, po do O kështu. vëllai, ndohën kesh me lyp e nuk gjeta. Qarë ka lipë na dukësh ti, te ki je i madh. Jo, jo. Po dokna se jo. Pa, po dukësh qysh jo. A ki dohën të kallëm kaj cigare një herë? Pa për që ta ki, a? Po jo, jo kesh dhe hën lypa dohën e nuk gjeta. E të po shty tash i ndrojmë dy tri llafe. Po jo mërë çfarë doni do të më na dhon Martinën, kush të ka dhon ti? Hajde një herë të kallëm kaj cigare e bojmë lla punën e Martinës ma vonë. Qysh mërë me boj ti Martinën pa leje kështu. Hajde me pip të pim kaj dohën. Hajde bre, se di çka puna donit për ta qenë. A, sy gjak po më qesin. Hajde. Sport po më ka prish kryet. Eee, këtë të keni farë, një farë kavaleri kështu. Po, po, veç ma ka qenë farë jemi se jo, jo. Unë kaloj mirë me juve. Donin e pi shumë më të di çka punë e donit të, ma zerën të të na dhonë zërën një donë. Hajde për hajr kuft. Ma zerën, po, po, ta dho, kësmet veç. E qashtu, se nuk bëhet pa leje, se na e ka rritë perandërin të neva ashtu. Që e pas keni hazë qëtu. Hajde të rritë nera aty. Po të nërej me tuat, qaush. Qysh je, qaush? Mirë, mirë, mirë. Çka keni punë këtë katuna, çka? Mirë, mirë shumë që besa. Kë gjatë po të përmenin ty kështu, çka je dalë ti kështu, kë? Po jo. Kush me dalë ashtu, se s'vjen të na me ta dhonë leje me talë kështu, leje me punu me neve, edhe që. Të rritë nera, qaush. Po nuk po di, unë me do punë dhe Allahu që shtu po munduhem ka pak me me gjallë e nuk po që ka po rrin. Se qef ka met me juve. E ani bash mirë pra. Veç. Ah, ta dohën syt mi qerrej qaush. Dohon ish i keq. Edhe Hanxhia pak më foli për ty diçka. Çka ashtu? Nuk po rrin ti rahat mirë. Lem njëherë të kalli duhonin, ta naj kysmet bojmë laf. Qaush, pa buk rri, pa duhon nuk më rri. Ta të shkret që ashtu është, po... Po edhe një... Një zjerë ma bën më të kalli. Se më paskara dikur malit. Dhe që me që të orë, me që po të shoh për ne ka rritë perandërimeve, ti kështu nuk mujtë bojmë na ty kështu, do të marrë me ta lëshu lejen, posha atje, tani me veprue, edhe me punu për neve. Apo nga ti djali mirë, që po flasim? Syt mi qeli. Ja, ne mirë bash pro. Që tash pas shoh burrë. Martine nuk mu e dërzej burrë. Ja, Allah duhet me dërzue. Se duhet me shku me vetë me gjënë Rahman çka po më thot, se i kem do punë. Qysh me gjënë Rahman? E një 5 minuta mi mi dho me Ma hlet. zerën. Po, po, kështë një të zhjosë. Amor plumi. Çavush, Ah, Hasan. Çavush. Po, çavush. Najna, çavush. Aj, farë me lumi. Po në i fort, çavush. A, E gjithmonë ka një marrë. punë i fort. Ka marrë pushka me më kjes Hasan. Oh, a mete pa mu Hasan. A, i merë, Veç qa në vazhdue. voni. Çavush, Uh, oh, çavush. oh, Veç edhe një amanet të ta lo qëtë revolem ja që poshtë. Shu që jam se si më ndojë pra. Mo, çavush, mos shko, bre. Qa thiri, luftori qpeti shkon. Qërët e që na boni, Evrova, Lina, Hasanin. Aj që kur të merr vesh posha në Prishtinë. Ka me mush zapti këtë vene e she kush është i meri. Valla mëre i merë, po ta unë i bëjë zëtit, kemi po fort mirë kush jenë pashallort, se shtrejt kemi pagu si tonë. Nuk ka me met ka punë qështu. Uaj, mero! Oh, fol, burrë. A pushka ju atë kështu, a sëri e ka po ushtën? Ah, burrë. E, pash faqen e borë jora, bilione, bi. Ka shpa që bardh edhe ti bashkë me ty inshallah. Inshallah jora, bi, edhe moj e men. Dohunin pej me e kje pej quetit pa kur farparje. Tu rrit nera. Allahit një mos se në ke zrit ftyre. Amin, qa ushe me zapti hoqa fare. E, pash faqen e borë, mëre burë. Rënëvsh burrë se shkova se jem lodh Pash që jora, besa. bi, moja dika, moja dika, Me ruju. mira. Ruju e të poshëm gjithmonë, jora, bi. Eu, zotit një mos po që na ke shirue. A, qështu pas kanë burrat, bre. Jo, jo, mos u tut. Qa u bo djali jem? Pushkën që më dhe amanet nonë, nuk e dorëzova, po e ktheva me gjak e lava. Hajr i koft, po qysh shkoi puna. Shumë mirë nonë, Çaushin me zapti e hoqa aq pare. Edhe hallall të koft gjini që ta kom dhonë. Hallall e se nonë. Se Sulltana e Mreta na kanë sunu gjithmonë tokë tonën. E besën po ta dha që mo jo, vëlla. Nonë, Imeri u dal djalë shqiptare, e ka pi gjinin e nënës vet, hallall dhe e hoq Çaushin fare. Që kurrë sytë mos ja pofsha këtë nahi tonën. Hallall të koft djali jem, e pushkën nuk u dasht ka tije me dorëzu, hallall të koft. Ishalla kjo tokë rrit Imera. Amen ja Rabbi. E ishalla gjithmonë luftojmë me faqe të bardhë e ja kthejmë pushkën hasmit, e jo me luftu me vlla tonin e me gjak tonë. O nanë tu shkue n'han mora me marrë duhan, s'ma kish lanë pikën e duhanit. Dhe u më tha duhexhia që ka folë fjalë të këqija për ty, tha unë nis Rekës përpjetë. Kur e mësyva Rekës përpjetë e zateta me zapti shkon ulën dhe edhe kalla një duhan pi atij çetniku. Se e kalla se m'u dok që me sy nuk pajsha. Edhe ma mur, dash ma marr pushkën, po thash pa e vet me Gjon Rrahman nuk ja dha pushkën kurrë për jetë. Edhe e hoqa fare çetnikun e keq. Ja zdrite vorrin me ditë sodit babës tan. Rahmet po shpirti i tij, ja Rabbi. Se pushkën s'u dasht kurqysh me me dorëzu. Jo, valla. Po gjithmonë këtë tokë ka rrit djel trima e na s'duhet me harru të parët tanë që kanë luftue për këtë vend e kofshim faqebardhë.